Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në programin e pasdites në ekranin e TV1 Channel. Ju përshëndes duke shpresuar që të keni patur sot një ditë të mirë dhe të këndshme me gjitha ato angazhimet e ditës dhe ju bëj ftesën që këtë pasdite ta kalojmë së bashku, sepse do të kemi vërtet një pasdite shumë të veçantë, do të kemi histori më saktë në këtë program. Duke qenë se do flasim për vitet e dikurshme, për një zonjë të nderuar e cila ka punuar me shumë përkushtim dhe sigurisht na ka sjellë le të themi shumë e shumë gjëra të bukura të atyre viteve. Për ta kuptuar se për çfarë bëhet fjalë, unë juftoj që ju të ndiqni bisedën tonë në studio, e ftuar zonja Benardina Deda, Dema, sepse shumë mund të të njohin më të mbiemrin e vajzërisë, kur ti edhe ke shërbyer për shumë e shumë vite, një nga parukieret e para të viteve të vështira do thoni. Përshëndetje, mirë se erdhe Benardina. Mirësjo Gjeta, ju përshëndes gjithë stafin tuaj. Është shumë kënaqësi që të kemi në studio. Edhe ty që je më rrepushme. Faleminderit shumë, është shumë kënaqësi që të kam në studio, që u njoha me ty. Dhe faleminderit edhe zonjës të nderuar që të solli këtu në studio. Fatmirës që si gjithmonë dëshiron të promovoj gjërat e bukura që ka Shkodra jonë. Se fatmirësi Shkodra, përveç se është e bukur, ka edhe njerëz të bukur si ju. Shkodra ka kënë djepi i kulturës. Shkodra ka kënë e mrekullueshme, edhe me gjithë që kena pas kushte shumë të vështira punet, por si Shkodra nuk ka. Është e vërtet. Unë jetoja nëjna edhe kam më nostalgji për vendin tëmë. Edhe ve, ma shumë rikëto. Sigurisht, është e vështira jo shkëputja. Është. Do kemi, do bëjmë pak nostalgji së bashku duke kujtuar ato vite të bukura të profesionit tuaj, i cili ka filluar në një moshë shumë të re, dhe dije që atëherë ishte shumë vështirë të bëj një profesion të suksesshëm, se pothuaj se gjithë punoni në fabrika, në uzina, etj. Kështu që ka qenë shumë e vështirë. Do doja edhe nga regjia që ta mbyllte audion në mënyrë që të mos kemi interferencë në studio, dhe ne kujtojmë vitet e fillimit të punës tënde. Benardina, ishte mosha 17 vjeqa, apo jo? Ishe arkatare në Berber. Berber, ondolacion, kanë kënë një. Po. Me thonë, edhe e kisha shumë me dishirë profesionin që kam pasë. Dhe me thonë, si me thonë, e linon, se ishe fmi, s'kishim bashkë kukonat pej pecet, ty basi edhe atë ty apreket me këshon për mi ba flokt. Pra e kishe të bronë shpikte, po. Ashtë me dhanën. Edhe të ashtinë është apo shka për të saj pak, kur jam në Itali, vajza e djalit vogël të tret, dënë me kënë artiste për atë punë. E shofë, se nuk din gjë ashtë italiane, se nuk djali ka italiane për nuse. Ma ba me pa, kur më lidhme, ja merë ta flokë këtyne nuseve të agjave të vjeta, e ja krej, ja ban bishtalet, ja ban quditem. I ka blej djali një manekin kështë ftyrë të bukur. Edhe vjena të të dhoma më thotë, në nabine, thotë, shife se si e kam ba, thotë, atë pëlqen, dhoje, dhoje, krejhesh, edhe rritham hejë zotë, isha dhe pa ma të rashigan zanaten. Duke që e ka të rashiguar me atë dëshiren e parë. Me dëshirë të madhe. Shumë, unë s'kam pas vajzë me atë rashigu. Nusët shumë maraklije, shumë të bukra, shumë të mira, po nuk e kanë marë zanaten. Thamë si të reja tja që ti jo. Kanë pas preferenzat tjera, mund të temi. Kanë pas preferenzat, po janë një në shkollë, tjetëra, komersialiset, nëse janë profesionet e ty një të nëshme. Por vajza e djallit, isha Allah, do të të rëshigoj. Vetën për atë dëshiren temet që kam pasë fort. Sigurisht. Që shërej? Pasi filove, le themi, filimet e para në punë, si shte nga ajo të berberi, të arkatare.
u spostovan permanent. Mjeshtre kena pas Zina Abotin. Zina Abotin ka ken një gru shumë e mirë. Ajo në kashti zanatën në thelbë. Aqë sa ishte, nuk ishte një zanatë që të godit shimnuse. Ja. Ishte vetëm me ba e kenë në fotëm, me ba kaqorele. Me ba premjet, lamjet, me mësut, si fillote profesionit të manë. Mi po, unë e kisha shumë e qefë edhe e mora. Mi afton aqë për mu që mora atë zanatë. Mamlej, kisha fantazin teme, edhe për premjen. Fidhun e nusët manen një aktivitet që se fidhaj generata, më koftan. Pra, qëllat ishin atëherë shërbimet kryesore që bëshin parukerisë? Sot janë me qindra shërbime që bëhen. Ndërsa atëherë me sigurisë ka pas shumë shërbime. Asë gjo, vetën një kaqorel, një premje, po, edhe forma, i kena thonë, i kena shtite koska, ka kënë koska madhëm, duke se kam një foto, po kanë kënë... Regjia dhëtë nëjësi edhe dhe fotot, po. Edhe, atë shko kënë, nuk ka kënë, një krejhje, buka, a ka qorelli ka kënë rëndësia si ishte në modë, për në atë kohë, në anëve tonë. Atëherë ka qënë, ka qorelli. Po, mame. Zonja Bini, i bënin të gjithë, ka qurella në atë ko? Apo ishte me të ndame me hierarki? E shumëta. E shumëta. Po që kena hjek, thujti, me që ka i kena ba. Cilat ishin produkte që përdojnë? Kanë kenë bigodinat, i kena thonë me zorë. Kena ba, e kam një mduket një foto, atë të vu ata zorët, asë zorë nuk kishin për me qërku avulli, kretë, rumullak, koksë. Koptan, se bashin pështjadhin e tojna komplet, po do të veshin zort, që me qarkullu, kret, avulli, e ishin me minuta, 20 minuta i gjysoret. Ato zort që kina hek më shpirë të jemë. Sa ko duaj? Të i kërku në për infimire, për mi gjetë. Ku bashin e gjilpanat që i kapshin për me në lanë, zorë se ata elbete punën njëri sa punën, po ikun hapen edhe shkëputen. Dhe prishen, po. Shumë e fështirë, zeme, shumë e fështirë. Ma nëj erdhe një aparat tjetër me kapca, edhe ma ta kapca primitive, zeme, primitive gjithësha. Dhe gjë ka qenë primitive? Pështjadhin e bigodineve, veshim letrën e arit për me bu kapcat, po, ajo është me zorë. Bini, këtu shohim përvece vështirësis me këto kapsat edhe me këto zorët e këto, shohim flokët e tua dhe një bini që shkëlqen. Flokët e tua të gjatë të bukura me vistalet, edhe një bini shumë e bukur, ju edhe sot jeni një zojë shumë e bukur, po në rinin tuaj vërtet një femër shumë e bukur. Falemnesh. Kishe kujdes edhe për veten, për flokët e tua në të njëtën kose? Kam pas kujdes, për nuk kam pas nevoj që të kushtohem vetë vedes teme. Kur godit që më shoqet njëna tjetër, i sotë, pëse më leni mu mas dohet? Po kam edhe unë rast, shkina që me të godit ty. Ka godit zoti. Dhe flok bërtet shumë bukra. Pra nëj, atëherë, kuj ja ka falë zoti, bukurin, naturale, ashtë a gjëna mës dish me gjëzdis vëtë vetën. Tualeti për mëndimin temë sa maj thjeshtë. Aq maj bukur. Pse ta ka falë zote bukurin, ashtu se... Falimderit shumë. Prandaj, nuk ka nevoj më ba si kur arrit e koha, erdi koha më ba, që më vjen keq për disa të reja, që aq të bukra që janë. Po të të ka falë, zote bukurin, për qëkar e prish vedin, prish lëkuren, prish ftyren. Sigurisht. Nuk e menojnë se me kohen të i përdojnë ata truke, të i përdojnë tonet, më the thosh, ata bajnë punën e vetë në lëkur. Zonja Bini, si bëjë tualetja atëherë, si bëjë, që sot i thojnë make-up, kanë vendosur emra të ndryshëm për tualetin, si bëjë diku? As nuk e në pas, as edhe një laps të zesh për tualetin. Më besa kur jam martuhon, vete me të koqë busë shkam pas. As krejnë në s'ka pas në të kohë.
kur kanë ardhur krenat te vana te kin galeria na u njifshim qi na ka rujt në një ifshë ku më mytë gratë, s'kishin shpirt. Atëherë ka ana e shumë grave, dë vjetër kanë përdor akveket, që unë nuk i di ata puna, din. Nuk kena pas, kur jam martu, betohëm. Kam krej vedin, kam dhjeg, kam vjen marë me thanë, shkreps. E kam lanë zhikë, vetëm për me vu një hije synit rrëth poshtë. Që me dalë synit, pak si me bërë, s'kisha nevoj. Se flokë gungalec, i kam pasë shumë bukur. Tanë lule-lule që dole edhe moda që i bashë e vetë. Nuk kisha nevoj. Nuk kisha nevoj për shumë shumë. Me mëndë qëfar kushtesh, asë puder nuk i pasë. Kur ka ardhë dikush për jashtë që i fillova aktivitetin e nusës, pata shumë kërkesa, ishin të fejumet e shokve të burit tëmë, edhe më kërkoshin me... Mi regullu, mi banë nëmëse. Mi godit, e dikur atë fillova aktivitetin tëmë. Cila ka qenë nusja parë? A kujton nusën e parë që ke regullu? Ate nuk e kujtë, ka pasë shoshin buksir, ka kenë, nuk e majnë më menë. Feride më duket, feride. Nuk më kujtohet se ka vite, më kuptën. Ajo dole atë që bukur, ka një zeshkane, e mirë, atë që bukur sa s'ka. Ma nej, unë, aty, u qune peshtë në kërku. Kishe shumë kërkesa. Edhe në punë punoshe, edhe në nuse. Edhe në shpi, se kam pasë fmine vogël, edhe në shpi. Dhe me thonë, kërë me nëjë vedin, thomë, që kam ba, kam flëturu. Si ka mundësi që i kam ba. Po në biciklet, kena pasë bicikleta të tërë dhe... Si lindi ideja apo dëshira jote që të kaloj edhe të numset, nga permanenti që ishe të kërkesa, pikrisht kështu, kërkesat e numseve, e të fejumeve, që ishim të fejume, atë ishim shok burat, kërkune për me shku onë mi regullu, se aty kanë poza, kanë në peshta, kanë që gjithë mund 500 lekshin për atë që e mërë me godit, që e mërë për syper. Edhe unë fillova jo për atë punë, fillova për knasin të e me në fillim. Manena, atëherë, drejtorin, punë, e vunin aktivitet me regullë, me kopën, për me godit nuse se fillajnë maskja punë. Kena kënë tre veta në atë kohë. Unë, ka kënë edhe Marta Daka, manaj kam që i dy në zanset mrekullushme, që i ka marë për si për unë, i veshe flokët kështo, goditin flokët mi hera, loni me te, si ishën gjatë, se kishe problem, atëherë, ato e morën, ka kënë Nadirja, se Nadja hajde këto i thoshë, ati se Nadja, ka kënë edhe zana. Edhe morën e zanatën shumë bukur, edhe mu më liru në krah shefije për klientave, ishim në një punë kolektive, ku kena punu për kolektivin, ashtu, aqo komplet, adin, që kena marrë lek, me emnat shkrum me kopona, se fidhaj mase elbete, edhe nërmarja, u do të më realizu planin e me... Kështu që mëndaj fidhaj aja krehja bukur që fidhaj lule, nëllë gungalecin lule, kokra kokra i kena thanë, po lule më bërë se se ki bëhe, se bëhat në gjithë farë formash. Atë që mori famë së s'ka, mas. Mas. Ne shojmë një nusë shumë bukur edhe zonjë mbini këtu që është edhe më e bukur se sa nusëja. Ju keni reguluar edhe motrat, njerëzit a fërtuaj. Ata të mitin e mos, ata deri vonë. Po këta kanë kënda klientë e kështu që rastësi ka kënë, e kënë nusëja një shokët burët, motra. Ka kënë një rastësi që unë, u mërshë në foto, kur vite fotografi, se kena ke një nërmarje. I thusha, ma ba një foto i to, shpet, me ik, me ngatër në kësja tjetër. Ta kisha edhe kujtim. Kujtim, papo. Kam pasë edhe disa tjera, po ajo është motra jene. Kjo është motra jote. Që edhe këtë e ki reguluar. Të voglen, po. Përgjithisht atëherë, nuset i kishin flokët e gjata, po thuaj se gjitha? Jo tana. Jo tana. Si a bënit me ato me flokë të shkurta? Bele, edhe atë që ma bukur, më kanë dalë dënuse, që më kujtohen kështo
me flokë të shkurta. I krejtje e bukur, krejt nëllë të frime tonë, si janë o krejt anash, atë që bukur me avu ata lule gjithka, ose një kunor, një në nën, ose atë që bukur delëshin sa s'ka, se më varit edhe të forma ftyrse, si të shkojnë. Kur ma kërkoshin një kreje, i thoshin në gja, unë thamënimi jem ashtë nishto, unë të bajtë qefin ty, se të shka dënë ti. Por më varit shumë të forma ftyrse. Ka ftyrat që gunga letë si nëllë të shkote shumë ajo lullja, ose të shkurta krejt e të fyrme, ka ftyrat që nuk i shkojnë e i dojnë gjata. Më varet edhe zakonisht në më tepër, një në nënë këso, ata lullet e bukra që i veshëm në për te. Pas lullet s'kina pas me shfirt. Edhe lullet i kanë punu në një, kanë pas dy veta që kanë mësu në mërgesha që i kina thonë na, edhe dole nga që me që dole kërkesat, edhe i bashkë, për me zjerë edhe ata i lekë, edhe nejna u plëtsote aja. Sëpse kishte munges edhe të luleve, kishte munges të materialeve, si a bënit ma ato munges atë mëdhaja? Po fustanet. Unë kur del tesh, ka i herë që del, edhe shaf dyqanet me ato fustane, atë gjithë bukra, besa tha me vetë vedi, tha mu, uff, ma i bëjnë me pëken, sëtë, pëse e kam pas me qef, më kupta, nuk kam punu me zërë me fjolë, që është do është punën zënatën si shoqe tjera. Si shoqe tjera, po ti e kishe me shumë pasion. Ishte pasion e, edhe sa ma letë kam pas qef me ba trukët. Edhe toaletit sa ma letë. Letë, toaletit letë. Po ato vetë, qëfar dëshira është kishin? Në një e ka pasë dëshirin për me dollë. Shume, aha. Po, ja spjegoshe, në momentin, aja nuk është se s'dele bukur, dele bukur, koptohet e punë. Por, ajo gustoja, e shumë vetave, të klientels, ishte thjeshtësia. Thjeshtësia. Mjaftan fustani që tjeni bukur, edhe kur kje edhe një trup të bukur, po fletë puna vetë atë mëndena. Sigurisht. Fletë puna vetë. Ku merej fustani aso kohë? Privat, të në një që i ka qep në shpi. Mëndaj, me bleva unë një copë shumë të bukur, ku ma prune, me gjithë një kuti kështë toaletit, aty që i fillo me buët angjyrat e synit e këtë të mozove, pak letë kretë, ma prune për Jugoslavijet, që i shkoshin njerëzit, që i delë të viza. Aty më nëjna qepër atë fustan, po kujtë me adhan ma parë. Dhe ja lëshoj e nusëve të ndryshme, me qira. Nuk kam ken shumë tolerante, shumë në qëmim edhe nuk kam diskutu. Në shumë vende, ku ka ken një fukara dhek, në betohëm ka ba për shtypje, ku edhe sot me mënu, edhe s'kam në gjumë i marrës lek. Ato me shpirt me dhënë, një peshire me dhënë, një sapune me dhënë, se ishin të knaqën e kur, sidomas edhe kur më shifshin që i shkoshën në shpia, më kuptan, se më delqin para, fillë, në rarë dhe, po ku ka kënë, se ka kënë, që atë thamë në ty. Ka pas shumë vështirëci në atë kohë, shumë vështirëci. Me martu një vajzë, a di që dhe me thënë, me pajisi i vajzë, a shumë e pështirë. Në qeshtje... Ka pas shumë gjana. Ashto ishte koha dhe ashto ashtë... Ashtë në vërtejtë. Kurse sot... Sot është krejtë ndryshë. Sot ka ndryshuar shumë gjyre. A të them kënaqëm ka shafat e fustane. Unë në fustanin e parë që me duket se është një foto me fustanin të temë që... Po, i kja madhja që ka kacorrelat, lullet. Tha, kjo foto e këto. E ka. Ka pas një fosan që e kam pa qep shumë e bukur, edhe dole e bukur shumë. E qep, edhe fostanin e qepje vetë? Ja. Të kuklave që i kam ba, pa. Kukla që i kanë kenda kukla, po nuk e imaginoni, ju se e një të reja, nuk e kene rritë atë kukla. Po, të kuklave e kam qep vetë. E kje qep vetë. Kam pas makinen edhe kam qep me volona kërëte kukla jeme. Kukla ja këtem, a di kush mi ka qep të fostanet? Dë, të parin e dytin, Eli Bianco, ka kënë shumë më rëklije.
ka ken, po teshtja e nuk është, se ka shku po gradec, se ka ken prejendajna, u martu këto, mori shkodran, në dashni, rrubat shepse e mrekullueshme, kanë kënë të mrekullueshme, ka kënë edhe te nuk kujtoj emnin, teli mi emnin. Kanë kënë shumë mjetulla, kanë kënë rrubat shepse të mrekullueshme, të mira, profesioniste, taman. Kurse kjo ma shepi I fustanit shumë bukur. Të parin fustan që shepa, veshën nuksën e djalit. Aja ma doli e mrekullueshme. I bukur ishte dhe fustani tonë lule, lule, lule edhe me arën të. Eli ma qepi, një kra rrecët velin, një kra. Se nuk u delte ashtu kretë në kru. Si ishin modelet atyre të edhe të fustaneve, se duhet, se sot janë të hapur, të shkurt. Nuk ke mujtë me ba kretë të hapun, si janë tesh. Nuk ashtë menua të e ka, e të gjithë shumë e kohën. Me kohën, fa. Gjithë shumë e kohën. Atyre duhet të ishte pak me mëngë fustani? Po, po. Unë nusën të e me djallit, kretë pjesën e ka pasë rrecë kretë të bardhë, velë. Po. Kurse pjesën tjetër, mangë si copa. Mangë. Aty më nëjë fillaj... Edhe ndryshimi. Të rjetë jo pëse nuk e kishin qefë, se kanë kanë të rjetë mrekullueshme, të bukra, të mira, elegante, mraklije, e doshin. Am këptën, po... Ishte edhe koha atëherë, që nuk gudzoje shumë. Ke ecë gjithë shumë me kohën, gjithë shumë me kohën. Se nuk gudzoje shumë. Zënja Bini, si kujton ato bojrat e para që erdhen? Po. Që filloj pak tualeti të merë të një lojnë ndryshimi, nuk ishe më vëtëm një buskuqa apo një lafës. Në erdhen bojna Gjermane, kanë kënë të mrekullueshme. Për para, nana tona, ku shë ka pasën qef, për menjëros, kanë vu kanë. Kanë ka kënë e preferume në shumë shpijake, grave. Kanë është edhe sot e kësaj dite është kratin vazhdojnë pa? Po, ma nëjna erdhen bojna Gjermane. Aty, me thanë dreten, kina pasë shumë kërkesa, se sidomos në gratë që ishin të thiona, edhe kina vazhdu ashtu, po, bukur, bukur kanë dalë. Atyrë me bojna, flokët I lynin vëtëm gratë që kishin thinja, apo edhe femrat e reja, vajzat? Fidhoj më dhejnë, në nusët që kena godit, fidhoj edhe punë. Fidhoj edhe boja, boja. I nepshim një refleks për shemull, kanë pas flokët, kanë kënë të brituna, kanë kënë se mëvarit edhe të shnedi flokët, edhe boja është këllqete, bate bukur shumë, papa me thonë. I nep të kretë një refleks, ashtë kur një zaftyrës flokët. Sigurisht. I nep të kretë një refleks shumë të bukur shumë. Si kujdeseshin atëherë për flokët? Sot për shëmbull ka maska, ka trajtimet të ndryshme, etjerë, etjerë. Atëherë vëtëm shampo edhe ujë? Nuk janë po, nuk janë diskutu shpirt. Edhe shpeshere dhe shampo s'kina pas, po me sapun 15 lekësh. Me sapun, po, e vërtet. Nuk, ka sënë thamë kur shafë thamë atë nikë në sinë matë modhe, kur djali për të shku jashtë në Itali, edhe më thote, nanë, se shpeshere ka marrë më rapa në bicikletë, ku më takote me shku herët, gjysh në gjash, si ishin dhe të nu, se ku dhe të godishim, me orare që omershin. Në bicikletë, e thote, nanë, ba me paken, këto, nanë, kishim kënë rapë. E vërtet, e vërtet. Ska gjaj, thoshe, nanë, shqyqyr që jo kam rritë pësmarit, I kam rritë mos mirit, se unë kam kënë, Në lenete, po kam pasë edhe e talentume edhe për gjupa. Kam punu gjupa. Unë nuk di që kam bo me shpirtin. Po ku e gje e kohën edhe për gjupat? Edhe deri një të nocë. Vetën me vesh fëmit e mi bukur. Me vesh bukur. Me dalë, me mbi po në pjatës edhe me thonë punimet gratë, nanat. Pam, u, djali binit. Daloheshin. Kam pasë e kina punu edhe në pune, ku ishim pa punën, rrishim, Atë të lomë pranis edhe punoshim gjopë.
Në njëna, kujt i vite dora. Mm-hmm. Por në përgjësi një ashtu, pak, kanë mësua dhe tjerat. Kanë mësua dhe tjerat. Sa me një muaj finë në shpi me shë. Sa shgjet, as leshi më shpirt. Mm-hmm. Unë kam arrit, a di që kam bë? kam ble fanelot, nërgozë se si e kam bë. Mm-hmm. Kam shkep faneloten, a shkepet, edhe kam dredh vet një ashtu, tri dredh, kam bëjt gjupat, atë shtë bukur të fëmive, një shalë dhe kisha, po s'mu kujtu kja pytjet që kam, mm-hmm. atë shtë bukur sa s'ka, për bebe, po sa t'linën në karocet, mm-hmm. me vesh. E vazhdojnë edhe sot këtë punën? Kam punu dheri të zhvonë. Mm-hmm. Dhe që ja kam që një dhe tre punime, freskides, një mm-hmm. mungësë snipit, mm-hmm. djallit vopt, mm-hmm. Shumë të bukur, durë të mija, kur mi ka pa kru e... Ashtë që ditë, mm-hmm. atë shumë bukur, shumë të bukura. Sigurisht, sepse edhe sot mbeten shumë të dashura këto punimet me dorë shumë. Që i bëjnë gjyshe tona edhe është përtej shumë, shumë bukur. Jashtë, mm-hmm. jashtë kanë vlerë të malle. Pa. Nuk e kejdin, puna dorës ashtë, po kur nuk kam punu? Edhe kur më kërkoshin shoqet të tjerë mm-hmm. në Itali, se baja gjithë shkodrone, e ku i kam godit nëse, bin, a vjen, mm-hmm. me na prej flokët. Kur i thoshe djallit ka herë, ishto, ke punu bëllë në. Ke punu bëllë. Po shase ke bëllë taten. Mm-hmm. Kam pas burrin, mm-hmm. me pas të kallon për shtypjen se ko kanë pas shef, po ka vujtë shumë e zemër, mm-hmm. me tension. Dhe me thonë, Kujdesoj vetëm për tatën, ke punu mjeft, edhe kështu që e kam lanë atë. E ke lanë punë. Edhe sot, janë kërkesat në shoqe, mm-hmm. bile kishtë arë një për Italijet, edhe mi thotë parukjerës, bardhës, i thotë, atë vjen kështë me mi prej bini, unë lekun thotë të na për këto dhe qëllë, për mas me në rodojë, mu mërdi, atë vjen si zërë, po bardha shumë bukër e ka marë zanatën, nuk ka aktivitet në nuse, mm-hmm. por vetëm për premjen, për gjyrosjen, për këta. Unë, kur jam këto, të bardhës shka i pres flokë. Mm-hmm. Po kështu ja pres edhe unë bardhës. Kur jam këto? Mm-hmm. Kur jam anëjna shpesher vedit? Vedit. Ka herë, kur kena në i rrasë që do në mladhë, shkaj të parukjerja. Po, si nuk, të duket sot kur shkaj të parukjerja? Jena mësu me këtë stil në, uh-huh. kuptan edhe nuk të... Ato janë krehje për atje. Për atje. do t'i përshtatesh venit ku jeton. Sigurisht. Për gjithë që është, a gjenera tjetër, ka tjetër... Ka ndryshu shumë. Ndryshu shumë. Po thuje se ka 25 vite që i shkëputur nga profesionin. Po. Po si që thatë, edhe sot mund të presësh flokët, mund të për shumë gjëra. Kështu që nuk i larguar asë njëherë plotësisht le temi nga profesionin. Shumë, është dëshira jeme, mm-hmm. që kam bënë shpidit, kam marë kukunën, S'kisha që me ba, s'kisha që me ba, në kena në gratë. Ka por, gjithmonë punë, ta. Hene, ty e pa kukonin që kam godit vetë, ja kam hjekat a flokë, i kam vu kukonës flokë tjera, bjonde. Mm-hmm. Ka për da reza, velarijet që mm-hmm. kanë kenë, tana të i prej, klështon, të i afu, të i vesh, për me vesh në sekret, ja banë atë shumë bukur, sa s'ka der borsetin lule, ja banë a lule në kret, edhe ndorë kukonës. E kam të E sepse ke i malë. E kam të pupë i malë, edhe mm. një të... Du me thonë që është dëshira nuk të... Nuk ajo që e ka me qefë nuk e ke kur me. Nuk e he kur. Sepse ti ke i malë për ato vite, për ato kohë, apo jo? Po, malin e kam, po më rëndë gjdo gja, se është... Sigurisht. Erdi koha kështu. Mm-hmm. I kënë tonë, edhe kështu që... Ndryshoj koha shumë. Si të duke i ty, Bini, kur shkoje në atë ko të parukjeret për të reguluar ti vetë? Jam që ditë herën e parë, mm-hmm. u martu një shkodrane edhe me mori nusja, mm-hmm. Ada. Në në thotë, nuk do të shkosh me këta flokë, thotë mm-hmm. tjesë, është thotë, kanë thirë janë komplet italien. Po mi tjenë, në thotë, që kanë? Mm-hmm. Unë mi thënë që jam, e thjeshtë e bukur për vesha nuk mohen. Kështu më të dojë, ja, nënë, hajde. Mirë, shkova. I ka që kam me të shukume, më zemër, sa së të mërmënje. mm-hmm. Me
am kuptuar në shpirt me kjo zemra, më besa. Lënet që se duhet me pas edhe edukatën personale, që mos me që vedin me shikju për seri atë se si punon, dëshira jemi ishte mi pa, për me marifet. Ma te për të e pa në pasyrë punën. Po i kanë tana mjetët, ma i shpirt. Tana. Qa po dem, kur kam pa aty në dhe, kam shikju një shto edhe... Jam mërkullu. Më bani një krehje shumë të bukur, më vuni bigotinat. Edhe, me thau tana, një krehje dhe në kapelon. Se atë formë ka majtën, o të gjata krejt gungalec, o bishtalec, ose kapelon. Edhe e pash, nuk e kuptohu të aja, si me thani italisht, ja spjegoj në usja, i hapa ta dhe gjitha i thashe shto. Atë që bukur mi boni, sasko. Ta manë formën e kapelonit. Dhe e këtu se e kam edhe flukunon, me këthesën, ta manë bukur shumë. Atë që bukur sasko. Mbete e knaqër. Po, shumë. Kjo është. U shkova atë, ato nipat. A, nëna bini, sa bukur nëna bini, ishtu me majt flokët, po nëna bini së është mare, gjithë që shkon me atë. Në qëfar moshe i preve ato bishtalecat bukur, bini? Ato i preve në moshen, kur kam pas djallin e tretë, tre vjeqë. Për arsy se aji nuk me lete flokët rahatë. Kishte ka që dishirë, sa që aj do të flete të divani e onë të shtrati, kështu në kokë me njënitetin, me më kapë flokët edhe me mi përderat me dorë. Ashtu do të merë të gjumi. Mirë po merë dhe hako, ta dinat qatë baj, ule mi ditë në karikë, me i pontore të emen, i thamë, gëshanë, bërë të taja, ja, një prej se nuk mund dore ma. Ose pa i prez vetë. Ma me erdhe, mori atë gozim, gjëna kishin dhim, se ishin flok të bukur shumë. Ma me i kam majtë shumë bukur gungalec. Në atë kohë kush... Në atë kohë përveç gungalecit kanë kanë edhe gërshetat. Edhe gërshetat që kanë spikat. E ka pas gungalecin, e kush ka ditë mi krej bukur, ka kanë. E unë e kam majtë shumë. Nana i herë që i thotë të mëshash, rjuju se e len me prej flokët. Se ishte atyre binisa martoheshin vajzat, i prejnin ato bishtalecat e gjata që kishin edhe i shkurtonin flokët. Nështë e sepse jeta vështirësoj edhe nuk kishin më ko për të marrë me flokët e veta. Ashtë të vërtit, dhe ishte me të thanë. Ishte me të thanë. Nuk kanë këtë shkretat gravë në punë, shpejt, gjithësha. Vishin edhe në permanent kër kishin raste, me ba në i formë, shpejt, me ba vetun. A di kush ka këne lishëm? Lishëm kanë këtë paria, që i kanë pas të anë klientë të temen, që vishin me kohën e vetë, ka dalga dalë, me ba formët, krejtët dhe bukra, asë dhakt nuk këna pas. Limonin ma shpirt e kam shtrydhë, e kam fundorë, për me angri, kur kishin raste, se kishin edhe mledhje, kishin... E kështu që, vetëm për me amajt atë formën, pak të në 2-3 ditë minajt bukur. Minajt bukur, flok. Nuk kena pas me shpirt, kena punu me i ta dur, vedit. Me gjitha to, ka qënë më bukur atëherë, si e me ndonë, bini, a ka qënë më bukur atëherë, njërësi ta kanë qënë, më duke sikur kanë qënë më të bukur, edhe në foto që i shojmë, ato fotot e vjetra bardezi. Shumë. Po shumë më të bukur, se sa so që janë gjitha mjetët, por ndo njëherë edhe nuk përdoren mirë, keqë përdoren. Si e mendo? Ashtë e vërtit. Ate unë të thosh, atëherë ka kënë, ta spjegova për para, bukuria natyrale ashtë një diçka e mollë. Edhe ka ecë në të kohë. Ka ecë, po. Se nuk kanë pasë, me që mi batojnë ata. Po më vërsisht, ti dukesh maj bukur kur ti vepronat në nërfëtërë ndane, po bash fatëso shpirtë. Nuk ke nevoj me kënë fatëso. Ka godit zoti kështu. Bane bukur, bane thjesht, bane letë. Aqë ma bukur, i ketona, ndorë. Një hje kretë letë. Ska ma bukuri, një krejhjet bukur. Bini, nëse do t'ishe edhe sot duke zhvilluar profesionin tonë, besit të da kishe shumë më thjesht edhe ndoshta do t'ishe edhe shumë më e kërkuar
sa i takon profesionit, apo jo? Ku me ken, me ken e ri, të shko marru zë gjo, të shnalon. As nalon kërat, as nuk nalon komt, as... Jo, këtë s'mund të themi, si hini një zoj shumë e mbajtur, por... Përderi sa akuma vazhdoni edhe keni dëshirën për të bërë nuse, për të prerë flokët. Kështu që mundoni, si që edhe na thatë gjatë bisedës, që ta trashëgoni edhe tek mbesa profesionin të uaj. Inshallah. Sepse ti do doje që ta kishtë trashëgoj. Inshallah. Inshallah, thëmë. Kam dëshirën më nuk e kejtë dhe në so bukure më në si e me ratë më nikin e ven këto, vojza, që 7 vjeqe, se sot ashtë 10 vjeqe, edhe ashtë e mrekullushme më mësime. Logaritë sa që majestera ka thirë djallin edhe i ka thonë të spostur një klasë më nëllë, se zhvidhën mësime të klasës më nëllë. Edhe djallin nuk pranoj, i thosë që pëse nënë. Kurse një vjetë së atë shmenë jam këtën. Sigurisht. Jo në një lullë dhe të runë i vajzës. Dhe vazhdojnë këtu ashtë mirë. Po. E merë atë e këtu. Edhe, po ti dirë teshë që ja kam qepën kukles, teshë kukles teme në shpi, ajo i pretë, edhe ja veshë, i shdesh ata kukuna tona, do pëta elegante që i blenë, ose gjdo fesë që vjenë i blenë, i shdesh, i gudit, ja qepë, një ështëto, fëmija së agrima për atë gusën që ka janë. Edhe një në thotë në nabini. Ajo është kopja jote me pak fjallë. Kështë që se jo mund të kesh një trashëgimtare të dejnë se të konë profesionit tëndë. I ruan mardhënjet me disa prej nuseve të atyre viteve, me kolegët, nuk e di, me ato cilët ndoshtë akoma ki kontakte. Shumë kanë ndekë. Mardhanjit i kam me danuse, i kam në abonotere me atë ku jetoj, që i kam godit vetë, që marojnë mas me jetë, thash, ko ardhë për anena, edhe mi thot ma esës tu, permanent, ma lën binin, thot mi presin, e ma nëj vazhdojti, mi ly flokët, pra nëj e ruj. Kam shku shumë mirë, më kanë dash shumë, flasin me shumë respekt, dhe kjo është shumë më e bukur. Në rastësi ka keni di qinullat e bardha, bardhushi, thamë si ki punë të nëjnë atina, ishin dy klientë që më njëfshin. E vetëm ta kisha ne i bardhen se qka foli, se në zonë se jemja. Që që besoj, bje shumë grenare për kohën e kaluar bukur. Shumë. Me që jemi në mbyllje të programit, se minutat e i cënë shumë shpejt, me këto bisejt vërtet shumë të bukur me një zonë si ju, që do i thoje gjithë rinis, po kërësisht vajzave që duan të marrin këtë profesion? Ashtë një profesion atë që bukur sa s'ka. Por jo në një asravagancë të prume. Jo. Ate nuk jo këshillaj. Për vedi, më të thush, je plak, ke gustën e vjetër. Jo. Unë jam një nën e moderume. Edhe e kuptoj zanatin, e kuptoj komplet dhe me thonë, shtullin e një femnes. E egzagjerojnë disa. Ashtë gjëna. Faq, ashtë gjëna mas me dit me rujt bukurin që ta ka fali ma vëzat. Ashtë gjëna. Duhet me dit njëri. Për ta në punë se e ketë për gjithmonëshme. Sigurisht. E ketë për gjithmonëshme. Pra nëj, unë vetëm këte këshidh i në pëqe, sa ma letë, sa ma thjesht, atë që ma bukur. Kjo është kërësorja. Zënja Binjo, më të falenderoj shumë që ishe në studio, në asë dhe vërtet një bise shumë të këndshme, ndihem shumë nderuar që të kisha në program. Edhe unë me ju. Falenderoj shumë. Edhe të roj jetë e shëndet, dhe pse jo prap të vazhdosh profesionin. Ndoshta ma të rejtin e ngusht, me misht, me familjarët e tjere tjere. Me familjarët e mi. Jash puna për krejhje, për kësë punë shpam. Pa. E për premje, atë po. Jash kaj të përdirik të mota, joja presja. Këta po, egzistojnë. Kjo është dhe nëzishme. Por janë shumë të rralla, se gjithë shka më dhëlloja vedin. Sigurisht, gjithë shka me moshën. Më dhëlloja vedin. Falimderi shumë edhe njëherë dhe të përshëndes dhe të uroj gjithat mirat njëtë. Edhe unë jo përshëndes ju në knasit madhe. Falimderit. Falimderit edhe ju që në ndohë që dhejë në këto mente, besoj e kene ndjekur një emision vërtet shumë të rallë dhe një bisej shumë të këndshme me një zonjë të ndërruar, kështu që bashkë mërë të kofshim në transmitimet e radhës. Natë në mirë.